Mirë se u rikthyet. Ka disa zëra në muzikën shqiptare të cilat mbeten të ngulitura fort në mendjen tonë, në vëmendjen tonë, në subkonshencën tonë, sa herë që ne i dëgjojmë, pavarësisht që mund kemi kopa i dëgjuar, direkt na kujtohen, sepse janë të veçanta. E tillë është në fakt edhe këngëtarja që do të kem tani via Skype, Festina Mezini, të cilën unë e përshëndes dhe e falenderoj që ka gjetur kohën për të qenë sot në program. Mirëmëngjes Festina. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Faleminderit që je sot në emision dhe kam vërtet shumë të drejtë kur them që ka disa zëra të cilat ngelen fort në mendjen tonë dhe ti je një nga ato zëra. Faleminderit, shumë faleminderit. Dhe ju jam falendëruese shumë për ftesën. Për mua gjithmonë kënaqësi e veçantë kur kam intervista në Shqipni. Është kënaqësi e madhe të të kemi sot. Ti sot je në program për të promovuar këngën tënde më të re, të titulluar Te Amo, por do kemi mundësi të flasim për të, në fund të programit do ta transmetojmë të plot që edhe publiku që është duke na ndjekur ta shijoj ashtu siç e shijuam ne kur e pam dhe zgjodhëm që të të kishim sot në studio. Shiko, realisht, zëri jutë është shumë i veçantë, dua të kapim pak tek zëri, dhe kam përshtypjen që është një element shumë i rëndësishëm zëri për një këngëtare, sidomos një këngëtare kalibrit tënd që do live-in, që ka kënduar gjithmonë live, e ke ndjerë këtë gjithmonë rëndësinë e paturit një zë të mirë, një muzikalitet të mirë, që e bën një këngëtare të mirë fillt, të mirë, me prezencë ashtu siç duhet skenike? Në fakt, vetbesimin më të madhën ma ka dhënë në Shqipnia. Kur kam qenë pjesë talent show X-Factor, po, edhe që aty ku marrat vetbesimin që për një ma është diçka e veçantë, edhe është e vërtet që hovin më të madhe ne kam marrë nga dalja ime në X-Factor, edhe pastaj gjithçka ka ndryshu, edhe normal që e ndinat peshën që je ndryshe prej artistave shqiptar. Ndryshe prej masës? E vërtet. Shiko, nuk e di si sa e vërtetë është, do ma thuash ti, por ti në Suedi, mësuesja jote të ka zbuluar që ti ke talent për muzikën, apo jo? Po, e vërtetë është. Si ndodhi, sa vjeç që ke qenë? Është histori që një libër me shkru bëhet bestseller. Super, mendoje se nuk është keq. Kam qenë dipo 13-14 vjeç. Aha. Klasën e 8, do më thonë, kam bohen në Suedi, kur kam qenë, edhe ka ndodhë shumë rastisht, ose spontanisht, kam qenë kështu në park të lodrave të shkollës, kam qenë duke këndu më fakt një kungë shqip, edhe kretë rastisht u ardhe dhe më ka afrum, ka thonë, Festina, din vetën që e ki zonën shumë të bukër, kur njëtën kod këtu në Kosovë nuk është që ne kushëm ka spikat edhe me thonë e ki zonin shumë të bukër edhe të prekshëm kështu emocionalisht. Edhe kështu si fmi që isha dhe me thonë më dokë shumë absurd dhe kur ma thanë në fillim. Edhe mas nej rrjedhë në gjanat une pas 4 viteve erdha në Shqipëri në X-Factor, viti 2012 për bjenë po. Aha, po, atërë. Edhe ndryshun kretë gjana, du më thonë, ajo, mënyra qyshëta, ajo, u realizu dhe në Shqipëri. Mori një rjedh tjetër, e kishe menduar më përpara që do bëshe këngtare, që do mereshe seriosisht me muzikën? Kjo pytje është që shumë shpeshën bëhet. A tjetër? Po, e vërtet është që unë e kom të rashikime në familje muzikën, po sështë që e kom pasat atë dëshiren që shë kanë shumica që e thojnë e kanë që shë pëmiri me qenë këngëtore. Unë fakt, fëmijë e këmë pas atë i denë mu bo moderator, he? Ah, okej, shumë mirë. Po prapë se prapë pjesë e medjave. Pa tjetër, dalje publike, gjitha janë dalje publike. Public relations, me që përmënde pak pjesën e trashgjimnis, duat të ndalem pak, do këthejmë prap të X-Factor, sepse realisht të ka dhe një buc, të ka dhe një shtys të madhe në karirën tonë dhe muzikore, por duat të ndalem pak të pjesa e trashgjimnis, sepse ti e ke trashguar praktikisht dëshiren për muzikë dhe talentin, apo ja? Po, nga Gjyshi. Nga Gjyshi, po. Nga Gjyshi, cili është një këngëtar, apo jo, i cili është i njohur, ka kënduar,
Realisht, po, ka kompozuar. Ka kompozuar, po fakti që ke patur gjyshin kaq të lidhur me muzikën, ka ndikuar tek ti, tek shtysa që ti të fusesh në muzikë, që të vazhdosh karrierën? Më trego pak. Gjyshi jam, në fakt, ka vdek në vitin 2004 dhe ai ka vdek ma idenë që kërkush nuk përdo mja trashëgu muziken, talentin, ai nuk e ka dit, do më thonë, si që tash, askush nuk e ka dit prej familjes teme që unë kom mi trashëgu muziken, kjo ka ndodhë shumë rastisht, si që ceke ma herët puna Suedis, edhe thjesht ka pas në ashta influencë, so, kur rritesh me një frymën muzik, do më thonë, muzikës, ndikon ajo, prap se prap, unë jom rrit me ta din klasën e 4, e kam cek disa herë dhe përbona e përsëritshme ndoshta, soj për ketë gjyshit tim, që jom rrit me ta dhe ndoshta ajo dashnia për muziken vite me radhë ka fillu duke u adaptu tek unë. I ngjando pak edhe në karakter për te muzikës, gjyshit, ti. Ndoshta po, se di, ndoshta për modestinë dhe këto gjërat, edhe pse ai ka krijtari shumë më shumë edhe ka qenë vetë kompozitor, interpretus edhe instrumentist, kështu që ai ka më shumë se unë. Shpresoj mi arrit paktën diçka shka ka buaj. Shumë e bukur kjo. Mirë, dua të kthehem pak tek biseda jonë tek X-Factory. Ti ke qenë një ndër konkurentët më të pëlqyera në atë kohë, në X-Factor, në edicionin e parë, mos gabofsha, ka qenë X-Factor po, atëherë. Si e kujton atë kohë? Më trego pak të gjithë udhëtimin tënd në X-Factor. E sa ta u klasifikove, më kujto pak të lutem? E katërta. E katërta, okay. Më trego pak udhëtimin tënd në X-Factor. X-Factor ka qenë një, ndoshta më thonë drejtën, si një shkollë për mu, për muzikë, se ishte hera parë që u bëhen në Shqipëri një talent show si që është X-Factory, si patent, në fakt. Në kuptoj? Unë e zgjedha X-Factory se ishte diçka që unë e kam përcjellë shumë edhe në Angli edhe në Amerikë, edhe dija pa ka shumë si shkon si patent, por ajo ideja që unë nuk isha përballë me publik, me juri, asnjëherë, e njëjtën time ishte diçka shumë interesant për mu. Edhe thjesht ishte një shkollë për njerës që guxojnë në gara dhe këto zakonisht në për vende që ka konkurencë. Dhe më thonë është një farë mënyre pesh e në veti kur marë pjesë në për kompeticionet e tila. Mirë, nëse unë të them, më thuaj një gjë pozitive dhe një gjë negative që ke mësuar nga këj kompeticion, cila do ishin ato? Një gjë pozitive, por dhe një gjë negative që e ke mësuar gjatë këti rrugëtimi. Pytje e vështirë duket. Pytje e shpëdia së më këti përgjigje në pak, se pozitive është ajo që unë u bona një farë mënyre emër, ikon një farë mënyre në Shqipëri. E vërtet. Dhe negative, nuk përdi, më thonë, najsan negative. Në gjofë se ti s'ke patur, do më thonë, ndë një djesia, po s'ke patur ndë një mësim negativ, thua, nuk kam patur edhe jemi okej, se s'dua të të bësiklet. Jo, në gjë negative nuk kam pas, për vetë që nuk ma japin me drejtë. Po, hëpra! Hëpra! Hënjerë, hë? Më gjeli pengë, shtu, po s'ka gjë se mora dashninë në publikut ma shumë se veni parë. Vërtet është, thonë që gjithë këngëtarët të cilët nuk e marin vëndin e parë, por që e marin dashurinë e publikut, janë gjithmonë më të fituar dhe ndijen gjithmonë më mirë. E vërtet është? Po, e vërtet, shumë e vërtet. E kuptoj. Okej. Shiko, ka patur konkurset tja ku ti ke marrë pjesë përveç X-Factorit? Unë në fakt kam qenë shumë pjesë marrë, se në fakt që videoklipi të Amos ishte diçka risi, se unë sështë që kam pas nëjë prurje me videoklipe. Me videoklipe, e kuptoj, po. Kam qenë ma shumë pjesë marrë se në festivale. Në festivale, okej, atë, ndalemi pak të festivalet, sepse është realisht është shumë e rëndësishme kjo. Ti i do festivale, ti merë pjesë në top, dhe duat të di pse, qëfar gjenë aty që nuk gjenë të eventet e tjera? Se okej, ka festivale, po ka koncerte, ka evente familjare, ku mund të ftohesh pa tjetër, ka videoklipe, si që ke bërë tani. Pse festivalet? Nuk e di, ndoshta gje vetën ma shumë se ta e pa të ndjesin kur je
muzikë live të performu, unë e kom qef shumë edhe më pëlqejnë pak sfidat edhe garat kur je në për kompeticione, në për festivale, edhe zakonisht ajo ndjenja kur je në garë edhe kush dhënë medal më i mirë, jo, gjithmonë një farë emocioni ndryshe në krahasim me kur ta bën një videoklip. Videoklipi është që bëhet edhe mbet aty. Festivalet janë që gjithmonë e ki atë ndjenjen që dush me dalë gjithë qysh i pari, ose të pak të në top 3-she. Okej, okay, e ke qire knaqur, mund të quash vetën të knaqur nga vlerësime që ke marrë në këto festivale? Edhe po, edhe jo, por zakonisht dhe gjdo festival e ka atë eksperiencën e vetë, do më thonë, gjdo festival e mbojnë mendë si një eksperiencën veti, po ka vite që edhe jem do kënaqne, para një vite gjysë që isha pjesëmarrëse në festival të rëtëshës, jam do me çmimin e tretë, edhe për mu ka qenë çmimi i parë, ndoshta në karrierën time, po i treti në festivalin e rëtëshës. Okay. Kam qenë pjesëmarrëse me kompozitorin e mirë njohër, Flamur Shehu dhe Jorgo Papingji që bëri vargjet e këngës, edhe për mua ishte një knatësi shumë e veçantë pas shumë vitesh për pjekje, të pak të në të shpërblem me vendin e tret. E kuptoj. Po e pak knaqur fare. Ke ngelur ndo njëherë dhe më thua e kur të lutëm. Tani, unë e di që ti do bësh pak politikën, do bëllon të mundohesh të mos i tuar gjitha gjërat, por... Unë jam shumë direkte se... Ah, më pëlqen atërë, jepi. Ka qenë, ndoshta, para vitit 2015-2016, prap penalem të festivali e rëtëshës, janë disa gjërat që shumë njerëz nuk i din që bohen në prapa skena me artistat, janë kur luin me mikrofona, me zërim, me teknik, veç për me qitë, do me thonë, këngëtarin në mënyrën sa ma dëpt të mundshme. Se seriosisht, i lëvizin ato gjërat për të dalë zëri kesh? Sabotaj, do me thonë? Po, ka edhe kësi gjëra që ndodhen, që shumica nuk i din. Por prap se prap, unë e dalë mirë. Realisht, kanë tentuar të sabotojnë, në? Po, kanë ndodhë në disa vite, po prap se prap, unë e akoma të vetbesimin që prap se prap dalë mirë. Okej, shiko që do bëjmë tani. Do ndjekim një kolazh me këngët e tua, por para se të shkojmë, sepse dua ta mbyll intervistën me këngën tënde më të re, sigurisht do flasim pas kolazhit për të. Kështu që ndjekim një kolazh, të futemi pak tek bota jote muzikore, të ndjekim disa prej këngëve tua, është kolazhi shumë i shkurtër, më mirë kupto për efekt kohor, dhe më pas së rikthehemi. Kështu që e ndjekim bashkë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd. Okej, kemi ndjekur një kolazh me disa prej këngëve tua. E ke një të preferuar nga këto këngë që ndoqëm, ti personalisht vetë? Prapë së prapë betet ajo e festivalit, rëtëshës kush jeti dashuri, dhe më thoni ishte njëra pas e para fundit si video. E para fundit, po, e kam parasysh. Ajo është e preferuar ajo të detani? Detani betet ajo se më ka dhënë një emocion në ndryshë se është bënë një ko shumë më të vështirë për ne që ishte për gjithë globin edhe pandemia. Në ato ko të ndasha, dhe më thonë, me një qmim ka qenë edhe prapë ma e pat emocioni si një ndër këngët që mësë shumë të e komendje. E kuptoj. Te amo. Kuj ti thua ti te amo tani? Te amo është gjithë përfshirë se për momentin, so që e kom personale. Gjithë kush mundet mi gjithë vetën e në këtë këngë. Si lindi kjo këngë, do më tregosh pak? Kush janë autorët? Kënga ka lindë shumë spontanisht, si që thash prap lidhet me Suedi. Kënga është nga kompozitorë suedez. Kjo kënga është realizu, kështu të amam si demo, është realizu para 3 viteve, po parësye që ishim në për disa situata që kalum gjithë se s'kom nevoja s'mi cek tash, u do të me ështy për me gjithë një kohë, një farë mënyre, që tash ishte momentin do shta që me hedhë dhe lindi shumë spontanisht, këta kompozitorët që kanë bo këngën, më kanë gjithë shumë rastisht në rrjete sociale, e kam pëlqy zërin teme dhe mi dërguan disa demo para 3 viteve,
edhe më ftuan të jem në Suedi, kom qenë në Suedi, jam taku me ta edhe ta hamu ishte një ndër këngë që më pëlqeu. Pastaj ju bë një rearrangement, më thonë, nga Arbor Blast, të cilin e falenderoj shumë që i ka fut një freski këngës. Dua të cek i kompozitorët janë njërin nga kompozitorët ka qenë pjesë e menaxhmentit të grupit ABBA, si që njët ikone suedis, dhe njërin nga kompozitorët tjerë, se janë 4 kompozitorët që kanë punu në këtë këngë. Kënga ka qenë anglisht, në fakt, por për të depërtu tek masa, tek ne, tek shqiptarët, është duhet të bën disa vargje edhe në Shqip, dhe refreni ka mbetë, do më thonë, si që ka qenë original. Njërin nga kompozitorët ka punu dhe në albumin e këngëtares Britney Spears, do më thonë, si që njët producent matë mirë dhe në botë janë suedes, dhe unë e ku pasë shumë fat që më është ofru një kongë të tillë dhe ku ndosht me gjithë momentin kur me hedhë dhe më ndoj që tash ishte momenti duar dhe ndjeme shumë emocionuar pas shumë viteve të kthehem me një këngë me videoklip të pritet kaq mirë tek gjithë masa e shpritur. Jashtë, do më thonë edhe gjithë ku ka shqiptarë, në gjitha diasporë, në kretë vendet, është shumë kanë shkru, do më thonë unë ndjeme ndëruar shumë. Edhe duat se ki përmes rrjetet sociale luajnë një rol shumë të rëndësishëm kohën tani për tani o fjalla. Ka marrë komente dhe shumë edhe prej të hujve, një ndërta do të se ki edhe nga Ukraina, ku marrë edhe është një fans në pak shumë i madh dhe imi, edhe më duke që diqme se pëdime në qëfar situata është Ukraina, i duke vazhdu më komentu për këngë, për... Gjitha, më duk shumë interesant. Shumë e bukur. Reali, shiko, ne do të ndjekim tani këngën, edhe sigurisht do të kuptojnë që gjithë publiku që fjalit që sa po thëjë ti janë totalisht të vërteta dhe për cilin emocionin i një këngë vërtet shumë të bukur. Festina, unë të falenderoj shumë që sot ishe në program dhe të komplimentoj shumë për këngën e re dhe shpresoj të kemi sa më shumë projekte nga ti, sepse kemi nevoj për muzikë të mirë field. Të falenderoj shumë. Faleminderit edhe juve shumë për ftesën. Kënaqësi, kemi qenë me Festina Mejzinin, me të cilën mbyllin programin për ditën e sotme, duke ju falendëruar që keni qëndruar me ne, duke ju në takim nesër në orën 7 në ABC në mëngjesit, live në ABC. Ciao.